ende vazhdojmë punën. Kjo nuk është punë mandatesh, kjo është punë. Kjo është punë për komunitetin. Bashkia Maliqit tashmë është kampione e gjitha. Është kampione që nga Pojani e Zvezda, Zëmblaku. Të cilat dhanë mbi 1300 vota plus. Vazhdojmë në Vresh sa kampione me Podgorien, me të gjithë fshatrat, me Sheqerasin, me Vreshtasin, me Bregasin. Pa tjetër Liboniku është nga ato kampionet edhe ajo shumë e fuqishme. Maliqi, kemi fituar të gjitha instituta administrative, Gorën, Moglicën, Maliqin, po e po. Kemi fituar të gjitha qendrat e votimit, si asnjëherë. E në fakt, po pa tjetër që prekem është mandati i 7, e në një farë mënyre është edhe përgjegjësi. I treti në Bashkinë e Madhe, i 7 në tërë karjerën time, e në një farë mënyre kjo është përgjegjësi edhe ndaj atyre që kanë vendosur që unë të konkuroj, unë të kandidoj. E në një farë mënyre, shumë faleminderit e mirënjohje gjithë komunitetit Bashkisë Maliq, të gjithë banorve të majtë, të djathtë, është një vot, nuk e di, është një përgjegjësi në fund fundit për punë më të mira, edhe unë nga ky moment mendoj cilat janë punët e radhës që ne do të bëjmë, pasi njerëzit na kanë votuar për këtë qëllim. E falenderoj shumë Niko Peleshin, i cili më mbështeti maksimalisht. Pa tjetër, e falenderoj shumë deputetin Ilir Pëndavinj, i cili çdo ditë pas meje në 24 orë pa ndërprerje. E falenderoj shumë koordinatorin qendror tonin Genta Liçkollin, i cili ka bërë një punë të shkëlqyer. Pa tjetër, i falenderoj dy drejtuesit e partisë, Nildin dhe Rudinën, për angazhimin maksimal. Do të falenderoj të gjithë administratorët e instituteve administrative pa i përmendur. Po pa tjetër nën kryetarët e bashkive. E po shumë faleminderit të gjithë komisionerëve, numruzve, vëzhguzve. Kam aq shumë për të falenderuar sa. E në fund të fundit dua të falenderoj të gjithë banorët, të gjithë votuesit, edhe ata që më kanë votuar që janë pak, janë në minorancë sot. Nga 13.700 vota që ka marrë në 6.000 vota, e do i them dhe kundështarve që nuk mund të fitojnë votat vetëm muajin e zgjedhjeve. Fitojnë me punë çdo ditë, pranë njerëzve, duke ju shërbyer atyre, duke ju shërbyer çdo ditë, po mos u shërbeve njerëzve, ata të lënë baltë. Edhe kjo është një gjë shumë pozitive që duhet ta mësojmë të gjithë. Shumë faleminderit gjithëve.